Zoti Granit, unë do t'i bëj pa shkas, domethënë nga që jam pjesë e emisionit tuaj dhe do t'i bëj thirrje çdo qytetari të Republikës Shqipërisë që t'i bjerë numrit 112, kur shikon një shkelje rrugore, kur shikon diçka, kur shikon një drejtues mjeti që ecën në mënyrë të çrregullt, t'i bjerë atij numrit unik 112. Dhe ta njoftoj organi kompetent që do t'i përgjigjet, t'i thotë që në filan vend ka filan gjë, ka filan, dhe ne marrim masat e menjëhershme, na ndihmon në punën tonë. Dhe do të ishim shumë mirënjohës dhe do t'i falenderonim për njerëz. Shiko, unë jam pak njëri i fiksuar mbas disa detajeve, kryesisht sigurisë dhe të drejtimit mjetit. Dhe prandaj po e bëj edhe këtë temë sot. Por në fakt aq shumë sheh pa rregullsi në trafikun ton, saqë nuk ka, duhet të kesh një 1000 polic më efektiv që rrin vetëm në sallë operative me 1000 telefona që të përgjigjen njerëz. Nuk është kjo zgjidhja. Zgjidhja është të ndërgjegjësojmë njerëzit që aty ku kanë mundësi të sillen si njerëz në rrugë, të sillen. Se tani ne gjithë dim të ecim shpejt, por kur është shpejtësia 80, ne e dim që nuk mund të shkojmë 120, se pa deri te 100 që edhe mund ta shkelim, ose 10 mbi te. Po nuk mund të fluturosh kur e di çfarë të ndodh. Nuk mund të thuash që arrësh ka probleme sinjalistikën dhe ti të fluturosh. Kur ti nuk ke sinjalistikun, shpejtësinë dhe ruaj veten. Pra ideja është të ndërgjegjësohemi, të edukohemi dhe mos shkojmë në atë çështjen e telefonatave. Ti për telefonata e çdo moment, nëse po ta verifikonte sot policia makinën time, unë i kam disa gjoba. Të gjitha janë parkimi. Nuk ka asnjë gjop shpejtësi, asnjë gjop mungesë rripi, asnjë gjop parakalimit gabuar, asnjë. Dhe unë jam gjithkohë në udhtim. Pra, njerëzit duhet shkojnë drejt asaj që... Jo, është ajo drejt ajo që thoni ju, që edukata është gjithçka dhe duhet filloj që në fillore, në shkolla, që ne i kemi mirëpasardhë këto fushatë që shkojmë. Por, një telefonat e numri 112 për një drejtues mjeti që ecën në mënyrë të çrregullt me shpejtësi i shpëton jetën dikujt tjetri. Kjo ishte domethënë ajo ideja që unë kam. Niku, jemi në rrugë me lagështi. Unë jam përpara, vjen njëri mbrapa dhe më ri këtu, sepse ai nuk e di që në lagështi dyfishohet rruga e frenimit. Tani unë e shikoj targën e atij që t'i them policisë, të lutem, këtu ka sjellje, sidomos në rrugët e drejta, më shumë se agresive. Po ato dritat shumë. Po lëri dritat, unë po të them të rinj këtu tek kurri dhe ti nuk ke mundohen të humbet dhe ajo lloj qetësie që mund të kesh, bile të dalësh dhe në krahun e djathtë, nuk ke mundësi sepse është një makinë tjetër. Pra, kjo lloj edukate duhet filloj që në autoshkolla që t'ju mësojnë. O zotri, nuk frenohet një lloj si në të thatë dhe në të njom, si në akull edhe në kur është ngritur uji mbi asfalt. Nuk e kanë iden fare. Dhe ti kur u a thua ose kur i dëgjojnë, se dija unë thot. Çdo më thën kjo. Ma kupton?